السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داشو لازر تندر بولا موترا تجثيو تشينت برانيشم ادوس الله هنا مرشم تجذى بيب سكسس نيت بيب بركات بيب ايمان تشندتشم بيب شندت نيت ادوس الله هنا مرشم شا مسيوش تا دومينون مير كوبتيمي بامرسيا مسيو تا اليمينوهن اينات جلوزية مس مرشت ادوس الله هنا مرشم شا جدوه برشي بني تا بني بريت مرشتي dhe të bizohoni me shpërblimin që va jep madhërija ti. Mos harroni se ke jetë shkalimtare. Asgjë nuk vazhdon për gjithmonë. Besimi në Allahun, në shtrimi urdhave të tij, dashuria për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam ndjekja e sunetit të tij. Pastaj bërja e veprave të mira, largimi nga veprat e liga. Temi në shërbimin e shoqërisë, të mendojmë mirë për njëri tjetrin. Këto janë qëllime që duhet na preokupojnë jetën tonë. Normalisht se 33-at kohën më të mirë të jetës së të duhet ta kalojnë në shkollim, në studim, në lexim. Sepse vetëm ajo, shkollimi, leximi, përgatitja i ndihmon secilit që të jetë i suksesshëm në jetën e vet, të jetë i dobishëm për veten dhe familjen e tij fillimisht, pastaj edhe për popullin dhe vatan me tij. Normalisht se para së gjitha është i dobishëm për fenë Allahu subhanahu wa taala. Jeta, sa dhe që është e gjatë, një ditë ka fund. Ande shumë është me rëndësi që na të gjithë, pas nesh të lëmë porosi dhe mesajët mira, të lëmë fjalë dhe vepra që do të kujtohen për të mirë, e jo fjalë të hidhuna, e jo fjalë të këshia, e jo vepra të liga, e jo të rathti e hajni, mashtrime e kurthe. Të dashu, dhezër, shpeshere atë që e bëjmë, mendojmë se nuk e ka pa askush përveç Zotit, mi për realisht veprat e mira i shohin të gjithë njerëzit. Fjallët e mira i mojnë men të gjithë njerëzit. Po e kundër të gjithashtu është se edhe fjallët e këshia i mojnë men të gjithë njerëzit, edhe punët e këshia i mojnë men të gjithë njerëzit. Andaj Allahu i madhëshëm shëthot, i emelu. Fesera Allahu amelëkum wa rasuluhu wa lëmuminun, punoni se punët e ju e kam përtipa Allahu gjithësesi. Për nga meri sallallahu aleyhi wa sallem, ku ka qenë gjallë pas e ndinë ka metit, dhe besimtarët gjithësesi që jetojnë me ne dhe pas nesh. Andaj, këtë ditë e hanë, dhe tjetë një fillim i mbari kësa jave, me pendim të Zoti dhe kërkim falje për gabimet tona, duke dëshiruar dhe shpesuar që Allahu ne mbush zemën me iman, ne mbush zemën me dashuri për te, ne shtonë punët e mira, ne shtonë bereqetin e jetën tonë, ne kaplëm me rahmetin e ti dhe falin e ti, dhe ti mbush zemën tona me dashuri për njerës, dhe të largon për zemrave tona urrejtjen dhe se cilit për besimtar. Rabbena, la të gjarë fi kulubina gillin i ledhina amenu, o Zot, mës bën në zemrë tona urrejtjen dhe i besimtarve. Zot i rujt dhe i dhe është mira bereqet, wa selamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh.